Kisha një ditë tani një përvjetor të festës, 14 shkurtit, edhe kur i pash ashtu, u emocionova se 54 të stupunum, dhe më thamë, është ajo lidhë me ria e mësim dhënësit me ndënësit. Pas 36 viteve, kanceri e detyroi ta braktis klasën e ta lë ditarin. Profesionin që aq shumë deshi, profesoresha e kimis, nuk po mundet ta ushtroj. Ka 4 vite që ajo lufton me kancerin dhe ndëron që të zgjohet një ditë e t'i kthehet rutinës së saj, takimet e përditshme me mësimet, nxënësit e kolegët. Ndonë se deshi atë shumë që intervistën të realizonte në ambjente të shkollës së mesme ku vendi Arbrit në Ferizaj, profesoresha Gjuzite Ferizi nuk pati forcë që të kthehe aty. Kohën sa ishte në shkollë, ajo tashmë e kalon në natyrë. Nuk kom fillu me punu, 2020, se jem trajtu jashtë vendit. Edhe në ndërkohë, kur kom qenë të trajtu jashtë vendit, ka orë që këllëzimi administrativit, saksisht nuk e di dotën, drejtori edhim, drejtori gjimnazit, Bajram Regjepi, edhe e ka lajmru kolegen time, e ka thonë profesoreshës, e lajmran profesoreshën që qështu qështu është këllëzimi administrativ, i ordo për Ministrisë të Arsimit, për mësim dhanë që janë me smundje të rënda, kanë në pogë 100%. Edhe unë jam hi në atë listë, deri në vitin 2022. Dy vite më vonë, në 2022-ën, drejtori i shkollës e kishte pyetur profesoreshën nëse ishte në gjendje që të kthehej në punë, mirëpo një gjë e tillë shëndeti nuk ja lejoi. Nga 2020-a deri më sot Ferizi kishte punuar vetëm një muaj. Atëherë kur gjendja e saj shëndetësore ishte më e qëndrueshme, ajo vendosi të kthehej në punë, por kjo nuk zgjati me që shëndeti po i thoshte të kundërtën të kthehej në shtëpi. Duke qenë kështu Ferizi hyn në listën e mësimdhënësve me sëmundje të rënda, duke përfituar kështu 100% të pagesës për vitet të cilat ajo përballet me sëmundjen. A mundesh me ardhmë punu? Nuk kam thënë ju marrni asnjë me shëndeti. Pra rruga është 70%. Edhe 12 ditë jam pagu me rrugë 70%. Prap, uzimi administrativ i Ministrisë të Arsimit ka hynë fuqi dhe prap kum hi listë pagave. Unë për çdo vjet lajmëruhem në aktiv profesional të kimistave, i ndoj murë, por deri sa ekziston kjo uzim administrativ, edhe halor nuk jam mirë me shëndet. Drejtuesit e gjimnazit ku vendi Arbrit në Ferizaj vazhdojnë të bëjnë zëvendësimin e profesoreshës së kimis Gjuzite Ferizi. Zëvendës drejtori i këtij institucioni në një intervistë për Kiks Kosovën ka shpjeguar se pushimi mjekësor me pagesë, të cilën po e shfrytëzon profesoresha, është i bazuar në udhëzimin administrativ të lëshuar nga Ministria e Arsimit gjatë periudhës së pandemisë. Udhëzim që i liran të gjithë të smut kronik që kanë probleme thella shëndetësore, domethënë smundje. Edhe ajo është të trajtu, dhe më thonë edhe vazhdojnë me qenë në pushim mjekësor, por herë pas herë, dhe më thonë, ka raste kur është këthyje, ka përvu, ka punu, dhe më thonë, një ko, pas taj me ka rëndu së mundja është detyrua pet me ndërprej edhe me marë pushim. Në një situatë të njëjtë me profesoreshën Ferizajase, gjenden edhe 400 mësimdhënës të tjerë nga shkollat anë e mban Kosovës.